Situata kërkon një ndërhyrje urgjente të gjithë qytetarëve, të cilët duhet marrin përgjegjësi, pasi nuk mundet më t'ja delegojnë, t'ja besojnë përgjegjësitë e tyre kësaj klase politike. Në këto 5 vite, kam qenë në një lartësi ku kam parë çdo gjë. Dhe fitova i këndvështrim të ri që më mungonte më parë. Kam parë një rrezik të jashtëzakonshëm kanosës për sovranitetin e këtij vendi, për pavarësinë dhe shtetësinë e Kosovës të fituar më aq mund, më gjak dhe më shumë sakrifica. Kam parë një plan të përllogaritur për të ekzekutuar pluralizmin politik në Shqipëri dhe për të patur një fasadë demokraci, ku viktimat nga frika duhet të falenderojnë dhunusit dhe përdhunusit përse nuk po i dhunojnë akoma më shumë. Ku shpresa, ku e drejta, ku besimi të vritet nga frika, se ka edhe më keq. Dhe unë po ju them që po, ka edhe më keq. Në qoftë se prisni thjesht nga Ilir Meta, në qoftë se prisni nga kushdo tjetër. Prandaj secili duhet marr përgjegjësitë e tij. Dhe prandaj duhet të nisemi në përfundimin e këtij evenimenti të rëndësishëm me vendim të madh për takuar çdo qytetar të Shqipërisë. Që t'i themi se ka vetëm një zgjidhje, sepse kemi provuar çdo gjë në këto 30 vjet. Zgjidhja është të zbatohet kushtetuta e Republikës së Shqipërisë.